prej tregimeve të cilët dëshëm ndalemi, është edhe një send ku shpeshere neve në përzihet e bardha me dzezën, ose halali me harami. Edhe kjo sot është pak problem, ku njerëzit dojnë të fitojnë shumë, ama aj fitimi shumë është i përlim. Dojnë me fitu shumë, ama ko qef ta marë hazer edhe me haram. Me mashtrim, me plaçkiqe, me vjedhje, me dallavere, me rena, si a shef hajrin, kur. Edhe kjo është, nuk është sen i ri për neve me thonë, po në edina, mozi, halali është halal, arami, aram, s'ka nevoj me në kalzu. Në gjithë mund të ta kalzen. Pse? Se sot, tu e di që është haram, njerëzit pazar, e bajnë. Tu e di që është haram, plot ka prej të zgaqive, mos tham plot, po ka një numër të atyre të cilat nuk masin mirë. Ti ti merë 300 gram, a ti tjeti 300 gram, a ti me ndonë se e ki marë taman. Edhe ti nuk e din se lip 3 kg molla, se 3 kg banona, a e ka shtu lovatat, vagën e ka bot 2 kg e 700 gram. Edhe ti ti e 2 kg e 700, a faktikisht ti me ndonë se ki 3 kg. Edhe ti s'munësh me hetu, se ki tjera najlona me veti, edhe i merë me veti për 300, 400 si ke. Ama 100 veta, 400, bëjnë 30 kg, 40 kg banona në dit, dhe më thonë a i merë me vjedhje. E kjo a halal është haram, po jo muslimani, por edhe ai që është musliman nuk thot që është halal. Njërë me kohën pak, ani pëse si e musliman, e din se kjo është zulum, e din se kjo është padrejtësi. Në këtë rast është një shembull shumë i vogël, me një fshatar ose me një beduin, i cili ka zbrit prej fshatit, edhe ka dash më ardhë në qytet, ka ardhë me deve. E nëjherë, ti e ban jetin për ajs, don të bojnë jetin për halal, e ban haram. Edhe ki fshatari, ki bedevia, ki katunari, me devën e vetë zrip dherin qytet. Në atë kohë kër zrim qytet, duke hec rrugës, e zen një kohë prej kohrave të namazit, edhe don me shku në gjami me falë namazit. Mirë po, për me shku në gjami, rrugës, para gjami se takon një gjalosh dhe i thot, o ti gjalosh, a ban thot që ke devën të taloj pak, unë e sa ta fali namazin edhe pasaj si dal, ti shikoj punë të mija dhe ti tuot. A gjali pranon dhe thëtë s'ka problem, falu. Ki gjelo shiri e merë devën dhe e runë për momentin dhe ki him falet, ki arapi, ki bedevija. Masi e sos namazin, tu dal për gjamiës, ki bedevija i ban hazër, ki apë një dërhem, për atë që ja ka rujt devën, që ta shpërbleje. Kur del, devja është gjaloshi nuk është. Por, me devën nuk është edhe aj kërpeshi. Ja ka marë kërpeshin, mi thënë na gjuën tonë. Edhe, s'ka, lip s'ka, edhe me devën, ki katunari, nisët në përpazar, të vleni kërpesh. Kërpeshi vjetë. Kur shkon rrugës, e shef njoni, shetë kërpesh. Kur i afrohet, e shikon, kërpeshi vetë, dikush e shetë. Sa pareve, thëtë ki kërpesh? Thot një dërhem. Edhe ki jep një dërhem e hemer. Thot, ta kishe marrë të taj një dërhem, dhe ta mirë të halal, por thot e ka marrë me haram. Se aj pele se e ka shqit këti, shumë malirë, ndo se e ka shqit një grosh, ose di grosh, ose 5 grosh, ose 50 grosh, ki edhe 50 e ka shqit një dërhem. Aj do t'i mirë të një dërhem, jo kishe e ka shqitën. Se kishe e ka shqit nuk o kon vjedhësi, por aj që e ka shqitën, o kon vjedhës, edhe ja ka dhonën këti, ki e shqit një dërhem, a ki e ka pos një tja opë një dërhem ati që e ka rrit devën. Por, a i cili e donë haramin, nuk ja mundësën Allah i që të bojën halal. E ta që ki një dërhem, është ma hajrli për neve, se sa mi fitu e dhe dërhem të cilët jenë në rrugën e shremt. Ma mirë është me fitu e pak e hajrli, se sa shumë e me shërë. Sikur se shpesherët e në populli thot, ma mirë do me thonën pak e me bereqet, se sa bëllët edhe shkon edhe nuk e merë vestë. Sikur se ndohë shpesherë ku shkumbët, tash e mora, shkun, do më thonë, për një natë, se për dy natë, se mrenda ditve, shkun parët edhe shkun, do më thonën, senet të cilët ndoshta, nuk e dimi se si fitojmë, edhe nuk e dimi se si, do më thonën, mujna ti fitojmë.